për zonjë, koha. Për interes publikut dhe për gjitha ta të cilët kanë humbur kujtesën, kanë bërë sikur s'kanë qenë këtu, do duhet të bëjmë dije gjithë se cilit, ata cilët nuk duan ta kuptojnë se cili ka qenë produkti i reformës zgjedhore, po ju kujtoj juve të gjithve i keni depozituar që në 10 vjetor të 2022-shit është depozituar paketa e parë që adresonte rekomandimet e OSBE-o dirit. 2022-shit. Po si duket që atëherë, askush nuk e ka pasur interesin për të drejtat e shqiptarve. Për një proces zgjedhor që po, ku votat mos shitet atë mos blijet, që ky këtu mos përdor koncesionet e metodë blej zgjedhjet, mos përdor administratën, mos përdor patronazistët. E pra, ky është interesi publik. O zotë Alibeja, mbajtë pjerë këtë fjalim, ju lutem tashin. Të lutem ta them deri në fund. Më lër, po jo më dëgjova këtu zotin Çuçi. Po nuk do të dëgjojmë mbi përsëritje në një tezë disa herë. Ju lutem. Kërkova për replikë tani. Më përdorën pritari. Zoti Çuçi bën sikur nuk e di që në atë kohë Komisioni i Reformës ka pasur produktin e vet. Po unë e di më që ju nuk e doni. Po si mund të ketë konsensus me ju për interesat e shqiptarëve? Ju e doni ta vini votën më. Këtë e di unë. Por ama ka dy vendime gjykatës kushtetuese që ju detyron juve që të bëni listat e hapura. Ka një vendim të gjykatës kushtetuese që jep të drejtën diasporës. Ka marrë dhumë për pazar me ju. Absolutisht jo, pazari gjejnë gjiku tjetër. A në fakt, jo është arsyeja se përse dështoj edhe Komisioni Reformës. Pritet pazar. Nuk keni për të pasur pazar nga ne. Kur? Kur? Me çfarë lloj kostoje? Në dorit të mbroni ka rrige tuaja, pazari gjendën një gjikundi tjetër. Si që duket, jeni duke e përgatitur këtë pazar. Synimi juaj të këtë pazar, e quani konsensus, është thjesht dhe vetëm për të mbrojtur ka rrige tuaja. Por të pak të keni guximin, keni kurajon intelektuale, qytetare, që po mërë, a i Komisioni Reformës, a i produkt që kemi quar ne në formë projekt ligji, kështu thot vendimi i kuvendit. Çdo palë propozon projekt ligj. Ne kemi propozuar, 2 vite juve nuk sollët as i projekt. I vetmi produkt është joni, hidheni në vot, rrëzojeni. Këto do të bëni, unë jam i sigur. Do rrëzoni atë, do marrni listat e mbyllura, do përjashtoni diasporën. E di këtë punë, por kemi një detyrim, në fakt, po, edhe për të gjykuar nga publiku dhe nga vendimia, kështu gjykojmë ne, nga propozimet tona. Këtë ju kërkova për procedurë zonjë, edhe juve, kolegë, të se cilës palë këtu. Kaq, ky është gjykimi, t'i japim gjykimin shqiptarve. Ne kemi propozimin tonë. Shqiptarët të na gjykojnë ne, me listat hapura. Shqiptarët që janë dëbuar të na gjykojnë ne. Mbaroj koha, zotë Alibeja, mbaroj koha. Zoti Basha, ju lutem. Po pra është zoti Basha, jeni ju, mbas zotit Basha. Po ndjek radhën që kam në ekran. A ju lutem tashi se folot dy herë, folot për të njëjtën çështje. Përfundohet. 30 sekonda. Që shqiptarët të kuptojnë se përse sot ka një paqe të rrem, një qetësi, ka vetëm një emrus për bashkët. Frika, frika nga drejtësia, frika nga qytetarët. Prandaj po ju them, si ka mundësi që ky parlament të shëndrohet në parlamentin e frikës, deputet të frikës, i shmangen i drejtësisë, i shmangen i qytetarëve. Këtë do duhet bëni, këtë kemi kërkuar ne. Shumë faleminderit zonje, peqë nuk deza plakatane, po jo.